Këshilla për trupin. Në Islam, një kujdes i madh i kushtohet zhvillimit të një sistemi të shëndetshëm imun, duke nisur që nga foshnjëria. Allahu i urdhëroi prindrit që të sigurohen se fëmijët e tyre të ushqehen me gji për 2 vite të plota. Në Kur'an, Allahu e ritheksonë se ndarje e fëmijës nga i gjiri duhet të bëhet vetëm pasia i dari vitin e dytë. Hulumtimet shkencore kanë vërtetuar se foshnjat e ushqyra me gji janë më të mbrojtura nga alergjit dhe sëmundjet e rëndomta dhe janë më pak të prirur për të zhvilluar intolerancë ndaj ushqimeve të caktuara në krahasim me foshnjet të cilat ushqehen me qumësht në farmaci. Qumështi i nënës është zbuluar se ka 100 përbërës që nuk i ka asnjë qumësht tjetër. Kolostromi është i pasur me vitamina, proteina dhe antitrupa. Sipas Asociacionit Amerikan të Dietës, fëmijët e ushqyer me gji kanë më pak gjas të zhvillojnë sëmundje të caktuara kronike më vonë në jetën e tyre si diabeti, kancer apo sëmundje të stomakut dhe zorve. Një këshill tjetër për doktorët lidhur me imunitetin vjen nga Ibn Kaimi. Ibn Kaimi ka thënë se nëse jepet medikamenti para se sëmundje të ketë bërë progres, trupi do angazhohet me të, në kohën që ati duhet të përqendrohet për të luftuar sëmundjen. Kështu, sipas Ibn Kaimit, në atë fazë, mjeku duhet të përqendrohet kryesisht në forcimin e mbrojtjeve të trupit. Ibn Kaimi ka thënë në librin Mjekësie të dërguarit Alej Selam se mjeku duhet të zjellë llojin më të thjeshtë ilaçit dhe nuk duhet të caktoj ilaçe pa shqyrtuar opsionet e ushqimit dhe të dietës. Këshilla për shpirtin. Bëhu përgjegjës. Mos i fajso të tjerët për gabimet e tua. Shiko brenda vetes, do të gjesh përgjigjet e duhura. Pranoje se je përgjegjës për atë që ke zgjedhur dhe mendo se je i vetmi përgjegjës për zgjedhjet në jetën tënde. Kështu, nuk mund të arsyetosh dhe të fajsosh të tjerët për zgjedhjet që ti ke bërë. Ki vetbesim në talent, tek forcat dhe aftësitë tua. Zhvillo një personalitet pozitiv, beso në vetvete, por mos ki tepër vetbesim. Ne të gjithë jemi njerëz. E të gjithë mund të gabojmë. Prano pikat e tua të dobësisë. Mosu prej tyre, edhe përmirësoj ato. Ky qëndrim mbron dhe ushqen shëndetin tënd fizik dhe mirëqendjen tënde emocionale. Allahu thot në Kur'an: "Çfarëdo e mirë që të vjen është nga Allahu, e çka të ndodh ndonjë gjë e keqe është nga vetë ti." Le të lirohemi nga qortimi dhe armiqësia ndaj çdo kujt. Madje edhe ndaj atyreve që na kanë lënduar ndonjëherë, kanë abuzuar me ndjenjat tona apo na kanë sjellë shqetësime. Nuk mund të humbim kohë duke fajsuar bakterin që ju shkaktoi sëmundjen. Ato që mund ta bëni është të merrni mësime dhe të merrni mesazhet. Nëse nuk e pranoni përgjegjësinë personale, rrezikoni zhvillimin e një qëndrimi për herën e veriçshëm dhe zemërues ndaj atyre që ke përreth. Ju do të jeni tepër i varur nga të tjerët për lavdërim, miratim, mbështetje dhe pranim. Ju do të ndiheni të keqardhur për veten tuaj, do të keni vetëlirësim të ulët dhe do të keni po ashtu depresion. Përgjegjësia ndaj vetes përfshin përkushtimin. Përkushtimin nuk kupton t'ia kushtosh veten diçkaje dhe t'i përmbaheni planit tuaj të zgjedhjes. Përpiquni. Përpiquni prap dhe mos e pranoni dëshpërimin. Këshilla për trurin.
Jeta familjare është e një rëndësie të madhe në islam. Një prej qëllimeve kryesore të islamit është të ndërtohet një jetë familjare, fort dhe e qëndrueshme. Ky vështrim korespondon me atë që shkenca na tregon. Një mjedis i bukur që përfshin kontakte natyrale shoqërore, përkrahje nga familja dhe miqtë, të kënaqesh me jetën dhe standardet e fortë etike përbën një faktor të rëndësishëm në sigurimin e një performanse të shëndetshme të trurit. Studimet tregojnë se një mjedis i lumtur familjar rrit fëmijë të shëndosh, inteligjent dhe produktiv. Një atmosferë që inkurajon komunikim të përhershëm midis prindërve dhe fëmijëve në 3 vitet e para të jetës së tyre është lidhur me nivele më të larta të inteligjencës së fëmijës. Ofrimi i një ambienti intelektualisht stimulues për fëmijët e rinj është thelbësor për inteligjencën e tyre. Cilësia e kujdesit interaktiv që u jepet fëmijëve në një moshë të hershme dhe koha e kaluar në biseda, leximi tregimeve apo lojrat me ta luan një rol kyç në zhvillimin e trurit të tyre. Besohet se efekti është jetëgjatë, që nënkupton se 3 vitet e para të jetës së fëmijës mund të ndikojnë në forcën e trurit të tij për pjesën tjetër të jetës. Kjo natyrisht vë shumë përgjegjësitë nëna dhe thekson rolin e saj të rëndësishëm dhe të pasvendosueshëm në rritjen e të rinjve me mendje të shëndetshme. Studimet tregojnë se të vjetrit që jetojnë vetë, pa kujdes ose përkrahje familjare, pësojnë një përkeqësim të aftësive të tyre njohëse. Kjo gjendje mund të manifestohet si dementja apo humbje memorjes. Në Kur'an, Allahu i lartësuar dhe i plotfuqishëm na urdhëron të kujdesemi për prindrit në moshën e tyre të vjetër, ashtu siç u kujdesen ata për ne kur ishim të veqël.